Tu për momentin e këtë njësi administrative shërbehet edhe qenë, është pëndodhur për momentin edhe qenë shtesore për një vitit, është zyra aleatit që shërben tre njësive të bashkisë së Lezhë, Shënkoll, Zemen dhe Kolsh, dhe zyra të specialistave që shërbin komunitetit këto. Këtu nuk e dim se nga kanë hyrë, por është dëmtu vetëm prona, dyrë që janë shkatruar, syrtarë tavolinash, janë marrë dy aparate të fotografikë të zyra e aleatit, dhe asgjë nuk konstatojmë tjetër dëmtim. Ka vetëm zyra gjendje civile. Po në organizë ka roje? Jo, nuk kemi roje. Po dokumente janë dëmtuar, janë parë? Jo, absolutisht, absolutisht, asë edhe unë isha me pranin e policis, ishëm në gjdo zyrë dhe nuk asë edhe dëmtimi gjënë më të vogë, nuk kanë nashë. Vetëm syrtarë, edhe vullat konstatuar që janë aty, nuk... Dëmtune dyrë që parë që kanë hyrë? Po, dyrët janë të shkatruar. Kanë hyrë nga dera? Nuk e, nëse nga kanë hyrë nuk e di ma si gjatë.